Në qytetin e Shkodrës vazhdon të mbetet shqetësues numri personave të cilët preken nga depresioni për shkak të COVID-19. John Preqi, neuropsikiatër në qendrën komunitare të shëndetit mendor në Shkodër, shpreh se rreth 10 persona në ditë shfaqen me shenjat depresioni dhe pjesa më e madhe e tyre janë moshat e reja. Depresioni është një çrregullim mendor i mirëfill, i cili kap në shumicë moshën e re, moshën produktive, adultët, që tu një moshat e rritura. Pra, duke për ashtu fëmi dhe moshën e tret, pjesë e këtë që të adult moshën rritur, këtë loj, kë grup njëzë, kë grup moshe, kapet më shumë nga depresioni normalisht, si një loj probabiliteti, apo si një loj mundësie për të shfaqë një smunje, ka këtë loj target grupi. Natyrisht që një episod depresiv që trajtohet minimalisht 6 muaj, mund të konsiderohet një mikim i plot dhe pastaj mund të rivlerësohet për një kohë pastaj të dytë mjekimi më afatgjatë. Ka raste kur mjekimi është mund të jetë i përjetshëm, ka raste kur mjekimi mund të jetë vetëm për një fazë disa muajore dhe ai rikuperohet plotësisht. Të shumtë janë persona që shfaqen me shenja që nuk janë psikoza, thekson neuropsikiatri. Por na vijnë raste edhe me simptoma të çuditshme si nuk plotësojnë kriteret, as depresion, as psikoz, as paralizë, kanë një lodhje kronike. Thotë që kur kam kalu COVID-in jam i lodhur. Dhe lodhja presupozon një ndjesi subjektive, pafuqie edhe kurrë i shtrirë. Se normalisht që kur ushton aktivitet fizik apo kur i nështosh një efort i fizik është të nënkuptushme. Dhe kurrë i shtrirë, njësi subjektive lodhjet vazhdushme. Është gjetur dhe e takojmë në një mas të madhe të njerëzve që kanë kaluar këtë lloj infeksioni. Shifrat në rritje të personave të cilët preken nga depresioni pasi shërohen nga infektimi me COVID-19, sipas ekspertëve, janë alarmante në të gjithë botën.